Ne kemi realizu bashkarisht me Baletin Kombëtar të Kosovës edhe premierën e katërt për këtë vit. Jam shumë i lumtur që mas një pune ma tepër se një mujore, kemi arrit bashkarisht që me vonë skenë një produkt që ne po besojmë edhe po shpresojmë që ka më pëlqy jashtëzakonisht shumë prej audiencës. Baleti Otaka është një balet i stilit modern, kontemporan, i bazuar në ngjarjen prej vërtetit të një personaliteti të shquar të Shqipërisë të Jugut në fund shekullin 19, i quajtur Osman Taka, i cili për shkak të aktivitetit tij politik gjithmonë në interes popullit vet, dënohet me vdekje nga perandoria Osmane dhe si dëshirë të fundit para varjes a i kërkon një valzim. Kështu që valzimit i briljant, në fakt ja shpëton jetëm, sepse ati ja falin jetët. Nuk dyshoj që nesër, do të thëtë, shfaqen e parë para publikut ose premierë, si që quim na, se cilje për këtyne komponentve ka me dhonë maksimumin e vetë dhe në basë dy provave generale që i kemë pa, sidomos provës në mbramshme. Sinqerisht, më jo thonë që Baleti Kosovës ka më paraqitë si zakonisht në nivelin e vetë matë mirë, edhe si që nuk kam dyshu edhe në fillin provave, edhe tash në fund provave, nuk dyshoj që publiku ka më vda i knashëm dhe performancën e këtyne balerinëve. Për këto 40 ditë sinane që ka fillu me bë shfaqen, e ka bë një punë mjaft të madhe dhe të palëtshme. Nuk është as pak e lehtë ngjarjen cilën e ka zgjedhë këtë histori, këtë temë, cila është mjaft delikate për me transmetu, do thotë, në anë të lëvizjeve, me kriju një balet me këtë histori.